Përshëndetje, përshëndetje sërish miq të Yoga News, ja ku takuam sërish në këtë material të radhës, ku ndryshe nga herët e kaluara, këtë radhë do t'ju tregojmë një ndër temat e cila të gjithë do të donim që të kishim më shumë informacion dhe të dinim më shumë se si funksionon. Të gjithë ne patyshim që do donim që të kishim një plan se si të fitojmë para nëpërmjet YouTube-it, duke punuar qoftë nga shtëpia, duke punuar qoftë në zyrë, por edhe duke pasur edhe diçka tuaje në një të ardhme, pse jo, ndoshta edhe jo shumë të largët. Në këtë material ne do të sjellim një material guxhet të kompletuar se sa i përket si të fitojmë para nëpërmjet internetit. Në fakt don pak kohë, don pak durim, don shumë punë, por gjithashtu kërkon edhe një vullnet goxha të papar nga ana juaj në mënyrë që të prisni dhe t'i bëni hap pas hapi të gjitha gjërat të cilat janë të domosdoshme për të hapur një kanal në YouTube dhe për të pasur edhe fitime. Sikur se e thash, pse jo edhe brenda pak kohë. Shpresoj që pasi të shikoni këtë material të frymëzoheni që edhe ju të vazhdoni të hulumtoni se si të hapni një kanal në YouTube dhe pasi disa kohësh ta ktheni atë në monetizim. Kështu pra pare se të vazhdojmë, unë do t'ju ftoja që të bëni subscribe në kanalin tim Yoga News, të lini ndonjë koment, por gjithashtu edhe të shikoni materialet të cilat unë kam postuar deri më tani, kryesisht sikurse e kam thënë edhe në videot e mëparshme, kam pasqen e fokusuar tek mjekësi alternative, mirëpo së fundmi kam vazhduar me materialet të cilat mund të na vinë në ndihmë sa i përket vështirësive që ne hasim në përdorimin e teknologjisë. Përmendim këtu për t'i rënë pak më shkurt, si të shtojmë butonin subscribe në kanalin ton të YouTube-it, logon e vogël e cila ndodhet këtu në fund, pasi ne aplikojmë për të parë pikërisht material, bëhet fjalë për këtë logon këtu anash. Gjithashtu sollëm edhe se si të ndryshojmë passwordin e Gmailit, kam pasur goxha informacione dhe goxha pyetje se si mund të ndryshohet passwordi i Gmailit, ka pasur njerëz që nuk kanë qenë shumë të updetuar në lidhje me këtë problem, por ja që është edhe një material i cili mund t'ju vinë ndihmë për problemin tuaj. Më pas kemi hedhur edhe një tjetër material ditën e djeshme, i cili do të flasim më për subscribe. Vendosjen e një fjalë kalimi në kompjuterin tuaj, për ta pasur atë sa më privat dhe ta përdorni vetëm ju ose nëse e keni të ndarë me ndonjë person tjetër, të dini vetëm ju dhe personi tjetër passwordin me të cilën mund të logoheni në kompjuterin apo në laptopin tuaj. Gjithashtu sollëm edhe një tjetër material i cili rezultoi goxha suksesshëm pasi u klikua goxha, ishte se si të shkarkojmë video nga YouTube për t'i parë ato kur jemi në shtëpi. I shkarkojmë nëpërmjet YouTube-it dhe i kemi të ruajtura në kompjuterin ton. Kështu që pa më burko, sikur se e thashë, juftoj të bëni subscribe dhe juftoj që të rëndishni në dhim. Për të qenë pak më korrekt dhe për t'i bërë gjërat më të sistemuara, unë të t'ja shkuaj në Word, një nga një, si cilat janë hapat, do të thotë cilat janë hapat, po e shkuaj kështu më mirë, cilat janë hapat që duhet të ndjeki për të hapur një kanal në YouTube dhe për të fituar para. Atëherë, të gjithë me zero presim që të dëgjojmë këtë material, mirë po do t'i marrim të gjitha gjërat një nga një në mënyrë që të jemi edhe më të qartë dhe që edhe ju të dini se çfarë të bëni nëse keni vendosur që të hapni një kanal në YouTube. Gjë e parë që duhet të bëjmë është që të hapim një account në YouTube. Hapje një llogarie. Për t'ju shpjeguar më qartë, unë po shkryqem nga llogaria ime dhe po ju atregoj se si do të dukej një pamje e qartë. Nëse jeni, nëse nuk e keni idenë se si mund të hapet një kanal, më thonë që të shkruajmë youtube.com këtu lart, edhe do të na dalë kjo tabela e vogël këtu anash. Sign in. Në fakt unë kam një, unë kam goxhë materiale që mund të më bëjnë punë, mirë po, ka edhe një mënyrë tjetër e cila është shumë efikase. Për të marrë një shembull konkret, është mund të hapim një video, një material i cili është shfaqur në YouTube dhe gjëja e parë që duhet të bëjmë është që ne të provojmë të japim like apo dislike një materiali dhe automatikisht do të na shfaqet mënyra se si ne të logohemi. Kemi ja shtypim pra like këtij materiali dhe do të japim sign in.
Unë i kam aktualisht të, por po hap këtë këtu. Më kërkon që të hap telefonin, pasi unë e kam të zhurnuar bashkë me telefonin. Një sekund. Do thot, do më zëshmërisht dhe të keni një logari. Funksionon një loj si që keni hapur logarita e Facebook, Instagram, Snapchat, apo edhe të aplikacionet e tjera. Mjafton që të jetë një logari. Emër mbi emër, sigurisht, emër i kanalit, dhe gjithashtu edhe një password. Mendoj se të gjithë din që të hapi një logari në YouTube, nuk është shumë e vështirë, por edhe nëse mendoni të vështirë, mund të jetë një afër juaj, i cili mund t'ju ndihmoj se si të realizoni dhe se si të hapni një logari në YouTube. Pasi kemi kryer hapin e parë, gjëja e dytë që duhet të bëjmë është që të vazhdojmë me materialet që do të hedhim. Duhet të keni shumë parasysh që materialet mund të jetë ndonjë ide e juaja, mund të vazhdoni me recetat e gatimi, mund të bëni tutoriale nga përditshmëria juaj, mund të hedhni materiale rreth showbizit, lajme kuriozitete, apo më mirë akoma nëse keni një ide fikse se si do të funksionojnë me aplikimin e këtyre videove. Mjafton që të keni një ide të qartë, por edhe nëse nuk e keni një ide të qartë, unë sapo ju thash disa prej tyre dhe mund të zgjidhni ndonjëherë prej atyre nëse nuk keni një ide, sikurse edhe e thash. Nëse ju vazhdoni me këto materiale, do të ishte më e mirë që ju ta shpërndani ato në përfaqe të cilat janë shumë të ndjekura në rrjetet sociale, por gjithashtu ta shpërndani ato në për grupe, në për miqtë tuaj, t'ju dërgoni linqet në mënyrë që ato ta shpërndajnë. Do të thotë që ato materialet që ju hidhni të jenë sa më të klikueshme dhe të shikohen sa më shumë. Gjëja tjetër që duhet të bëni, sikur se e thash është edhe postimi në grupe, por duhet të keni parasysh që materialet sa më të gjata të jenë, është aq më mirë, por duhet të jenë interesante sigurisht, pasi nuk mund të vendosësh një material një orë, i cili nuk ka asnjë lloj kurioziteti për të ndjekur nga shikuesit tuaj, por nuk do të thotë që pa diskutim ato do e ndjekin nga fillimi deri në fund. Mjafton që të jetë materiali interesant dhe ju automatikisht ju kalon si views. Dhe pasi ne kemi hapur një llogari në YouTube dhe pasi kemi zgjedhur se çfarë lloj materialeve do të hedhim pikërisht në këtë kanal, gjëja e tretë që duhet të bëni është që në një vit ju të keni 1000 subscribers. Ose abonent, si quhet e shqipëruar, dhe gjithashtu të keni edhe 4000 shikueshmëria. Që do të thotë? Në një vit juve ju jepet mundësia që të krijoni 1000 subscriber në kanalin tuaj, që do të thotë ju duhet të ndiqeni të paktën nga 1000 veta, por sa më i lartë jetë numri sigurisht që është më mirë dhe materialet që ju keni hedhur duhet të kalojnë 4000 shikueshmëria. Nëse jeni të përmendshëm dhe nëse mund të kontrolloni herë pas here, ka edhe mënyra se si mund t'i shikoni në internet se sa orë juaj janë bërë deri në këtë moment. Për ju të treguar, unë po logohem, e loguar jam në channelin tim, në kanalin tim, edhe për të parë deri në këtë moment se sa orë është parë kanali im, unë do të klikoj tek YouTube Studio, në këtë mënyrë po ju tregoj edhe se si mund të shikoni edhe se sa orë është parë kanali juaj që nga momenti që është hapur dhe deri në këtë moment që aktualisht po flasim, unë flas këtu për sigurisht materialet e mia që kam hedhur, nuk është se kam investuar shumë, por të shohim se sa orë është bërë deri tani kanali im. Do të klikojmë tek YouTube Studio dhe kemi analyticsin. Tani këtu, tek last 28 days, mua nuk më duhet për 28 ditët e fundit, si kurse edhe ju thash, për mua më duhet për ta parë në total se sa kam shkuar deri më tani. Atëherë, deri më tani, unë kam shkuar që në datën 15 të shkur që është hapur kanalin, si kurse edhe shikoni në të djathën time, dhe deri në datën 28 mars, pasi 29 time akoma dhe duhet 24 orë që të konfigurohen të dhënat, unë kam shkuar 75.2 orë. Kështu që mua më kam betur dhe gorgja akon, ndërkohë që views kam 9000. Dhe për të kthyer prapë tek subscribers, që duan 1000 subscribers, unë me abonentët jam gorgja mirë, duke qenë se edhe është i ri në fakt, pasi unë aktualisht kam 883, sikurse edhe mund ta shikoni. Jam shumë pranë subscriberave, mirë po më duhen vetëm që të përmbush orët.
dhe kur të përmbush një orë duhet të keni shumë kujdes pasi materialet që hidhni nuk duhet të jenë materiale që shfaqishe një dhune, nuk duhet të jenë materiale që të tjerët mund t'i bëjnë report, pasi nëse të tjerët i bëjnë report shumë herë mund të rrezikoni që të mbyllni edhe faqen tuaj. Dhe pasi ju keni bërë të gjitha këto gjëra që unë ju thash, hapja një llogarie, zgjedhja materialeve, 1000 subscriber dhe 4000 orë shikueshmërie, nëse do të jeni me fat që t'i arrini, mjafton që t'i arrini shumë shpejt, por e logjikshme është që të bëhen për një vit, pasi kemi mjaftueshëm kohë edhe për t'i bërë, por njëkohësisht edhe të jepet mundësia që të mendosh se çfarë do të hedhësh në të ardhmen. Pasi ne kemi parë këto 4 hapa, të cilët janë edhe më të rëndësishme dhe që na bëjnë shumë punë dhe është puna më kryesore që mund të bëhet në hapjen e një kanali. Pjesa tjetër është automatikisht dhe të kaloj tek monetizimi, që është edhe fokusi i realizimit të këtij materiali për të cilin unë vendosa që t'ju a shpjegoj. Në fillim duhet të bëjmë patjetër monetizimin. Atëherë, tek monetizimi, duhet pasi nëse ju keni plotësuar të gjitha këto pikat e katërta, automatikisht ne do të kalojmë tek tek monetizimi. Ndjes. Monetizimi është një procedurë e cila nuk ju han shumë punë, nuk ju han gjithashtu edhe shumë kohë, por duhet të jeni shumë të kujdesshëm, sigurisht e thash edhe më herët që duhet të keni materiale të cilat janë të pranueshme nga ana e YouTube-it. Kur të kaloni në monetizim, duhet të keni parasysh që jo çdo lloj vendi mund të bëjë monetizim. Për shembull, ne aktualisht jemi në Shqipëri dhe Shqipëria për fat të keq është hequr nga lista ku mund të fitohen para. Kështu që mënyra më e mirë se si të vini në ndihmë vetes, por gjithashtu edhe partnerit me të cilën ju keni hapur pikërisht të kanal, është që emaili për të cilën ju keni hapur llogarinë në fillim duhet të jetë regjistruar në një shtet ku njihen, në një shtet ku njihet pjesa e monetizimit. Por Shqipëria fatkeqësisht është hequr. Kështu që ju duhet të hapni patjetër, duhet t'ju hap dikush i afërm i juaj, i cili ndodhet në një vend jo në Shqipëri. Pasi Shqipëria sikur se thash hequr nga lista ku mund të fitohet para, por emaili duhet të jetë i hapur në ndonjë vend jashtë shtetit ku edhe njihet pjesa e monetizimit të YouTube-it. Dhe pasi kemi kaluar pjesën e monetizimit, gjëja tjetër por që është shumë e rëndësishme dhe që ndjekin në varg njëra tjetrën është edhe Google AdSense. Google AdSense është një duhet të hapni patjetër një llogari AdSense, ku në këtë llogari AdSense ju duhet të shënoni të gjitha të dhënat tuaja të bankës, por gjithashtu edhe të kanalit tuaj. Do të kërkohen materiale të cilat edhe me sy të lirë mund të kuptoni se çfarë duhet plotësuar dhe çfarë nuk duhet plotësuar, por edhe kjo do të thotë, edhe Google AdSense dhe pjesa e monetizimit edhe llogarisë së monetizimit duhen bërë me patjetër në të njëjtin vend. Pasi ato janë të lidhura me njëra tjetrën. Do të thotë, nëse ne për shembull e kemi hapur monetizimin me një adresë të regjistruar në Norvegji, patjetër që edhe Google AdSense duhet të jetë i hapur në Norvegji. Marrim shembull, për shembull, pasi më erdhi në mendje pikërisht Norvegjia, dhe duhet të jenë të dhëna të sakta të cilat mund të shkojnë me njëra tjetrën. Google AdSense funksionon për reklamat. Në videot tuaja vendosen reklama të ndryshme dhe që vendosen edhe se sa fitim do të ketë pikërisht kanali juaj dhe materiali më sakt i sa po hedhur në kanalin tuaj. Kujtojmë që $1 është e barabartë me 1000 views. Do të thotë për 1000 views ju do të fitoni $1. Dhe për 3000 views do të fitoni $3. Kështu funksionon. Të paktën unë e di që deri në këtë moment kështu procedohet, mirë po nuk e di si pasojë këtyre ndryshimeve të fundit që pahasen në jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vende të tjera, nuk e di nëse mund të ketë ndikuar edhe kjo situatë në pjesën e monetizimit apo edhe tek ndikimi i viewersave. Ju në pasi keni bërë këtë pjesën e dhënjes sakt të të dhënave tuaj për monetizimin dhe Google AdSense, ju duhet automatikisht të kontaktoni me dikë i cili ka njohuri se si t'ju bëj të pjesën e monetizimit dhe të Google AdSense për qenë të një trajqme, që të të thotë që të jenë të njëjtën linjë. Pasi keni aplikuar të gjitha këto, pika e 7 është që ju do të keni nga fillimi pasi të keni aplikuar të gjitha këto 6 pikat, në fund ju do të keni në fillimisht në llogarinë tuaj $60. Do të thotë $60 të parë.
Mirë po, me sa di, kohët e fundit është bërë 70, por nuk është se janë shumë e sigurt, por të mbetemi tek 60. Dhe në momentin që ju e bëni 60 dolarë, automatikisht ju i merrni ato para në në të dhënat tuaja që ju keni plotësuar në Google AdSense edhe në pjesën e hapjes së llogarisë për një monetizim. Dhe kur bëhen 60 dolarë nga fitimet tuaja, pas një muaj, 2 muaj, 3 muaj, ndoshta mund të bëhen edhe brenda javës nëse jeni me fat, por zakonisht merr pak kohë kjo pjesa e 60 dolarë, pasi është hera e parë që ju promovoni materialet e juaja në pjesën e Google-it. Sikurse e thash, është një procedurë e cila kërkon kohë dhe durim, por një mënyrë e cila më të vijë fare mirë në ndim për të realizuar 1000 subscribers, 4000 orë, që janë dyndër gjërat kyçe, mendoj, për të paktën një vit derisa të keni edhe fitimet e para, është që ta shpërndani nëpër grupe, të promovoheni tek miqtë, tek shokët, tek gjithashtu edhe të afërmit tuaj. Këto ishin për sa i përket se cilat do janë hapat që duhet të ndjekim për të hapur një kanal në YouTube dhe për të fituar para, që janë të njohura ndryshe edhe earnings on YouTube. Fitimet në YouTube është një procedurë e cila kërkon pak durim, por gjithashtu kërkon edhe kohën e vet, edhe i debi të keni sa më shumë ide se çfarë të hidhni, duhet të pasur kujdes edhe në pjesën e promovimit të gjërave që nuk duhen promovuar, edhe hapja llogarive, sikurse e thashë, monetizimit dhe Google AdSense që nuk duhet të bëhen në Shqipëri pasi YouTube-i nuk e njeh Shqipërinë sa i përket monetizimit të YouTube-it dhe duhet të jenë në sinkron me njëra tjetrën. Monetizimi, hapja e llogarisë, monetizimi dhe Google AdSense duhet të jenë patjetër në të njëjtin shtet, pasi nuk mund të jesh në Shqipëri dhe ti besosh dikujt i cili për shembull ndodhet në Gjermani, ti besosh të dhënat e tua të bankës, ndërkohë që ti punon në Shqipëri dhe të dhënat e tua mund të figurojnë diku jashtë shtetit dhe automatikisht mund të dalin probleme rrugës apo gjëra që nuk do të na pëlqente nëse do na ndodhin. Kështu që duhet një njerëz shumë i besueshëm, kryesisht motër, vëllai, një familjar shumë i njohur apo ndonjë shok shumë i njohur apo ndonjë shoqë shumë e njohur, me të cilën mund të keni besim, pasi nuk është diçka e lehtë që ti të punosh në Shqipëri për shembull dhe llogaria të jetë diku tjetër, kryesisht nëpër botë, flasim. Kështu pra miq, nëse keni ndonjë pyetje, nuk e di nëse ka mbetur ndonjë gjë pa thënë, jam munduar që të jem sa më e sakt nëse do të zbatojmë pikërisht këto 7 pika. Që unë kam vjestuar, hapja një llogarie në YouTube, zgjedhja materialeve që ju do të vendosni në YouTube, që në një vit ju duhet të keni 1000 subscribers dhe 4000 orë shikueshmërie, më pas që vjen pjesa e monetizimit dhe Google AdSense, të cilat duhet të jenë me patjetër në sinkron me njëra tjetrën, për shkak se të gjitha të dhënat e hapjes së kësaj llogarie duhet të jenë në një vend dhe të mos jenë pjesë të shpërndara. Adresa këtu, për shembull, hapja e llogarisë është diku tjetër, njëra është në Shqipëri, njëra është në Angli, atëherë do krijojmë probleme. Pra, mjafton që të dhënat e tua të llogarisë, të monetizimit dhe të pjesës së Google AdSense të jenë në një vend dhe të keni një njerëz të besueshëm i cili mund t'ju japë të gjitha të dhënat dhe mund t'ju sigurojë që këto llogari të haven pikërisht në atë vend. Në fund është edhe procedura që ju dërgohen 60 deri në 70 dolarë, për këtë nuk jam e sigurt për pjesën është 60 apo 70. Por për të qenë të rrumbullakosura, unë kam vendosur që ta shkruaj 60. Mirë po, kjo është gjë e fundit që na duhet, pasi pastaj do vazhdojnë edhe me parat e fituara nga videot e juaja në internet. 1 dollar është e barabartë me 1000 views, edhe këtë besoj se duhet ta keni të qartë, pasi sa më shumë views, sa më shumë klikime të jetë materiali juaj dhe sa më shumë reklama që Google AdSense vendos në llogarinë tuaj, aq më mirë është për ju dhe për materialet e tuaja. Unë duke ju falendëruar për të gjithë vëmendjen që na kushtuat, ju uroj që edhe ju të merrni hapin dhe iniciativën për të hapur një llogari tuaje në YouTube. Dhe nëse keni ndonjë pyetje apo koment, lini komentet tuaja në materialin e më poshtëm dhe ne do të ju përgjigjemi më një herë, stafi ju do të kujdeset që ju të keni edhe një informacion më të detajuar pse jo për të krijuar edhe ndonjë tutorial i cili mund t'ju vinte në ndihmë. Nëse ky material ju ka pëlqyer, ju lutem bëni subscribe këtij kanali dhe gjithashtu edhe like, jo vetëm këtij materiali, por edhe të tjera që ju mund të gjeni në kanalin tim në YouTube Yoga News. Ju falenderoj edhe një herë për vëmendjen e kushtuar dhe uroj që të kaloni sa më mirë në vim. Subscribe dhe like çdo lajmi dhe çdo materiali që un kam hedhur deri më tani. Gjithashtu edhe komentin tuaj në bashkëngjitje të këtij materiali. Ju falenderoj.